Në fushën e zadrimës në Lezhë vrejshat me rush po kalben. Këtë vit prodhimi ka qenë i bollshëm por mungon tregu i shitjes. Urna ha. Asnjë lloj tregut, asnjë lloj gjoje. Vish pa punojmë 12 muaj. Ku më çu çkat? Kjo situatë e cila ka nisur të shfaqet prej 3 vitesh i ka vënë në vështirësi fermerët, duke i quar drejt falimentimit, pasi e kanë të lidhur jetën me sektorin e bujqësisë. I dilim ban. Vnesht u len tona. Ku më çu urna ha? Pa ju bashkini vet. Sa Markush, asisan, punojmë këtë. Shmime janë shumë shtajt, blerë sa nuk ka, sa me lonë, sa me tëtë, pa marë me fuzi me bëjmë rëkikot. Nuk ashtë mundi i javët, i dy javët, ose nuk ashtë kalamoqë ose grunë. Ashtë, kja ashtë mundi 12 muje që i bëjmë e smetëna. Punojmë 12 muje, borë gru, edhe kosh nuk ta blenë, nuk e ku ashtë, edhe raki vuj me banë, të që ka zona, të apjek, jo dronë, të mëtë mujë i tonë, të jo si edhe i saj vneshte. 4 dëllëm vneshtë, 2 dëllëm u lishtë, hajtë se u dhenin e bajmë vaj. Unë kam 4 dëllëm, pra ne me të nërëpë kam punu, edhe nuk shqitet, në zdiko që e vetëm me 3 prodhimit, që kine që bajmë. Aja më stafjeshtë prodhimit, zishtë damë, aja a me humja të zera këtë. Ka tëri vite, i helë që nuk i binar me në kujnë për me marë. Për balë mungesës të tregut, fermerët kërkojnë mbështetjen e qeverisë. Me shqy këtë jetojmë, i duke në torën të una. Asë një lojë financimit, asë një hardhi që se kam marë për shtetit. Jo pa s'ke mushkë këhetet, jo ne e këti, kam bo i kërkes për e zetorit vogël, kanë thonë jo. Sa të mundna, ishtu pa i mjetojmë vetë, me shote këna mi. Po s'na dha një mështetis, nuk mund bojmë. Shteti dit me gërmëllu, me lidh, me shqit, me trektu, gjitha. Ta shteti dhëtë bojmë këtë punë. Në zadrim janë të mbjedhura qindra hektarë vreshtari të cilat prodhojnë sasi të mëlla rrushi, dërsa çmimi shqitjes varion nga 50 deri në 100 lek për kilogram.